Po të pyesim tek e tek, çdo person do donte një person që ka mbaruar shkollën jashtë, ishte në kryet qeverisë, do donte dikë i cili është shumë i ditur, i cili është shumë i ndershëm, i cili nuk korruptohet kur etj etj. Psikologjia individuale nga psikologjia kolektive ndryshojnë. Turmat duan një lider, duan dikë i cili t'i emocionoj, duan dikë i cili të ketë një vizion përpara dhe duan dikë i cili t'i dhurojë një ëndër. Berisha, Meta dhe Rama, tre politikanët më jetë gjatë deri më sot, kanë arritur ta bëjnë një gjë të tillë. Mirë apo keq, këto e kanë realizuar këtë lloj gjëje. Ramën tashmë e kemi mësuar, ka 25 vjet që përsërit njëjtën gjë. Që nga 98-an si ministër kulture deri më sot nuk shohim ndonjëri si. Kjo nisje fushate nuk tregon aq shumë për Ramën sa tregon për publikun, pra flasim për një publik të lodhur tashmë. Dhe sondazhet, Rama në gjykimin tim është politikan populist. Populistët zakonisht ecin vetëm me sondazhe. Nuk sjellin risi. Në politik ti hyn për të shpërfaqur një vizion dhe të çosh dhe të jetëzosh projektin tënd. Ne nuk kemi parë jetëzimin në ndonjë projekti, as nga Berisha, as nga Rama, por gjithashtu as nga Meta. Sepse kjo situatë dhe katastrofë politike që ne ndodhemi është si pasojë pikërisht e këtyre të treve bashkë. Në këtë lloj kuptimi Rama bën atë të thjeshtën që është thënë kohën e komunizmit, çfarë do populli bën partia. Dhe për ta vjuar dhe më tej, ishte për të lënë shije të keqe one man show, ajo çfarë bëri Rama tek mbjellja e pemëve. Në Tiranë janë mbjellur 60.000 pemë, nuk janë mbjellur 1 milion pemë. Mjaft lexojmë artikujt e ndryshëm investigativ që kanë dalë. Pra është një fushatë e cila propagandistike që është bërë për 1 milion pemë, është hipokrizi të përdorësh çështjen e pemëve për fushat, kur është detyrim për këdo dhe për ne që jetojmë këtu në Tiranë, dhe për ta vijuar edhe më tej, këto nuk janë zgjedhjet e Diramës, këto janë zgjedhjet e Erjon Veliajt. Në Tiranë. Dhe sa i përket rëndësisë së tyre, po flasim për kryeqytetin. Pra Rama është më i qetë sepse i ka varur këmborën në qafë të gjithë kandidatëve që ka vënë në përrethe. Koston politike e merr dhe ai. Zgjedhjet e Ramës janë në 2025-ën. Zgjedhjet e Ramës. Veliaj, nëse Veliaj merr një votë më pak se çka marr në 2015-ën, Veliaj do të kryqëzohet brenda Partisë Socialiste. Nëse merr një votë më shumë, do të mund të thotë që unë fitova.